nuk kam patur asnjëherë qëllim në jetë që të jem kundër qëndrimeve që mban Sali Berisha apo grupi që bën ai, por i kam bërë qëndrimet kundër lëvizjes së Zotit Berisha këto dy vite sepse mendoj që është një lëvizje kundër kohës, e parësishme, e palogjikshme dhe kundër historisë. Është një lëvizje që nuk mund të fitoj kurrë, nuk ka mundësi kurrë të fitoj, është e pamundur të fitoj dhe nuk bëhet kurrë për të fituar. Edhe kur e kam thënë këtë gjë, e kam ditur dhe kam qenë i bindur sepse e tregon historia politike e botës, nuk është çështje se e dija unë se kishte një dije të posaçme. Gjithë historia politike e botës tregon që lëvizje të tilla politike e kanë të shkruar në ballë dështimin dhe nuk mund të fitojnë kurrë. Edhe kjo dije që do dështonte, ajo tani ka dështuar, është kohë të flasim për këtë punë. Këto që përmendët ju janë përpjekje të pakuptimta për ta zgjatur mundimin dhe vuajtjen e atij grupimi politik i cili përpiqet të mbijetojë edhe duke bërë veprime në gjykimin tim të pakuptimta si këto që po ndodhin. Pra nuk shoh asnjë as e kam doon është gjë e mbyllur dhe mendoj se nuk ka kuptim as diskutohet për këtë lloj lëvizje politike dhe për ardhmërinë e kësaj lëvizje politike se nuk ka çat ket më, kur nuk kishte para dy vitesh, kur nuk kishte para një viti, tashmë nuk ka, edhe nuk ka, edhe nuk ka mundësi të ket. Unë mendoj në sa i takon aspekte tjetër që mund ta marr Argita Maltezi drejtimin e atij grupimi politik. Mund ta marr, nuk e di, po është kjo, është edhe kjo është një gjë padyshim e pakuptimt, edhe kjo është një gjë kundër kohës, kundër historisë, kundër logjikës. Kjo e ka edhe më së shumti të shkruar dështimin në ballë se ç'kishte ajo tjetra. Janë përpjekje me të vërtet pakuptimta, domethën rruga politike me sharje, me linçime, me britma, duke quajtur ambasadorin amerikane me konigal me fustan, duke quajtur dumanin vrasës, duke zgjedhur sjellje radikale, por jo vizion politik me politika po themi radikale. Shikoj se ka dhe problem tjetër që nëse s'do ta përdam shumë, po lëvizja foltorës, bën sjellje radikale, pra shan, shantazhon, bërtet uleret për mbyskarligë tipin nga dritarja, bën këtë lloj sjelljesh, por nga pikpamja e qendrimit politik nuk ka asgjë radikale. Po tjetër radikale, radikale do ishte të anullojmë, po themi, taksën progresive. Radikale do ishte të falim ku diun borxhet, radikale do ishte kemi qendrime euroskeptike, radikale do ishte të flisim kundër martesave gay, radikale do ishte mos bindje civile në rrugët e Tiranës, do ishte deri diku radikale. Atë nuk e bën dot se nuk kanë fuqi për të pagën qendrimet, sepse ti do pra këto janë qendrimet radikale, nuk janë qendrime radikale të hipin nga dritarja, se këto janë ajo është sjellje. Kështu që nëse pa të tepru me zgjatje, ideja është kjo. Ajo lloj lëvizje politike e ngjizur, e nisur në shtatorin e 2021-shit, nuk mund të ketë kurrë ardhmëri dhe po e dëshmon përpjekja që Argita Maltezi ta marrë në dorë atë lëvizje, ato duket që do ta marrë në dorë sepse ashtu do shkojë kjo punë, nuk mund të ketë kurrë sukses, do jetë është thjesht vetëm shtim i mundimit dhe shtim i vuajtjes për ndjekësit e kësaj lloj lëvizje. Un kam i keqardhë shumë të thellë. Un në atë grupin politik kam njerëz të afërt, kam miq, i dua shumë, i çmoj shumë, i kam vlerësuar gjithmonë, por qind gjëra të mira që kanë ata, i kam thënë kur kam patur rast që kjo që bëni është pa kuptim dhe nuk mund të ketë kur rezultat dhe do dështoj dhe do jetë keq për ju, edhe për Shqipërinë, se nuk kanë të mirë Shqipëria nga dështimi i kësaj lloj energjie opozitare. Kështu që mendoj se nëse ka një potencial që të prodhohet diçka, një mundësi për alternativë në Shqipëri, është ajo e Partisë Demokratike, ajo që drejton Lulzim Basha. A do mund të përdoret ky potencial, a do mundot ky potencial të prodhojë alternativë, kjo mbetet të shihet gjatë ditëve, gjatë muajve, gjatë dyre dy viteve apo një vit sa ka mbetur.